A keni ju, zoti Meta, një dritare komunikimi me zotin Berisha, që aktualisht ndodhet në masën arrestit të shtëpis. Dhe do t'ju shohim ju në rrugën e shpresës. Faleminderit. Jemi përshëndetur edhe para disa ditësh, dhe unë kam shprehur solidaritetin tim të plot, pasi diskutim që kemi të bëjmë me një përndjekje politike dhe me një përpjekje për të minuar opozitarizmin në vendin ton. Të gjitha këto diktohen nga Edi Rama përmes kapjes sistemit drejtësisë dhe përmes gjithë presioneve që ai ushtron në këtë drejtim. Dhe ne jemi shumë të qartë përse takon çështjes së reformës zgjedhore, së pari që Edi Rama nuk ka asnjë interes për të bërë një reformë zgjedhore, sepse nuk ka asnjë interes për zgjedhjet e lira dhe të ndershme në vendin ton. Dhe Partia e Lirisë ka qenë dhe mbetet gjithmonë e hapur për gjithçka që garanton integritetin e zgjedhjeve, që garanton barazinë e votës, që garanton të drejtën e votimit për të gjithë qytetarët tanë që jetojnë jashtë vendit dhe që për fat të keq tani edhe si pas të dhënave të censit që nuk shpallen përbëjnë shumicën, por pas si diskutim ata duhet votojnë sepse janë kontributet e tyre, janë remitancat e tyre që kanë bajtur e që mbajnë në këmbë ekonominë shqiptare, dhe vetëm kaq, por edhe një pjesë shumë të madhe të familjeve shqiptare.